Sot është 30 gushti, dita e personëve të zhdukur. Kosovës i mungojnë 1600 persona në krye me profesor Ukshin Hotin. Këtu është shtëpia muzej Tasha Ukshin Hotit, ku pas pak për të këtë bashkim Vishaj, Andini do jetë një intervist, fillon në ora 9, zgjat 40 minuta 50. Dërimi për kujdeset për shtëpinë këtu. Ju përshëndes